Hej Denis! Mirë, Mirë se erdhe, Knatësire në Dritë Studio, faleminderit që erdhe. Hajde të lutem. Kjo është standi për ty? Faleminderit. Si të kemi? Mirë? Mirë, shumë mirë, Më faleminderit. thanë që ke qëndru sot në Prishtinë gjatë gjithë ditës, a? Po, Si- që në mëngjes. Bukur, si e kalove? Shumë bukur, shumë A ke shumë ndonjë vend të preferuar, a ke miq? Po, kemi disa miqë të i vërdal, po nuk i kemi taku akoma sot e lam, base t'i takojmë base misionit. Okej, që i vje do të na qëndrosh sonte në Prishtinë, a? Besoj do jemi deri vonë. Besoj do jesh, bukur shumë. Pra të kemi ndërprej pak të rutinën e fitnessit sot, apo kujdese që në orët e hershme të Ja, mëngjesit? sot po, sot e kemi ndërprej. Po, sa të shpeshta janë rastet kur nuk, pra, ti është e bën skip ditën e fitnessit për Ralla janë normalisht, mundohen të jenë sa më të ralla që përdoren ditë kur duhen ditët pushim. Okej. Mos t'jenë ditë pa nevojshme, t'jesh pushim kohë pa arsye, gjithmonë t'jetë me një arsye pushimi, që të mos dalim dhe nga objektivat që kemi. Qartë. Dhe përpos objektivave të tua personale, për një trup të shëndetshëm, je edhe trajner fitnessi, gjë që ta shton këtë përgjithësinë akoma më shumë. Mos për ata njerëz si puna ime që mund të mos jenë edhe fort të disiplinuar kur vjen puna tek aktivitetit fizik ose palestra. Për çka kur pyetesh nga klientë të ndryshëm? Për çka mendon Denisi që është më tepër i veçantë në mënyrën se si punon me klientët në trajtimin e ushtrimeve të tyre, në formësimin e trupit të tyre? Pra qa ketë pikë të dopt kështu, cilat janë ato teknikat? Besoj dhe gjitha varet tek përshtatja e programit me klientin, nga kërkesat e klientit do t'i përshtatësh gjitha qa i shkon dhe qa nuk i shkon duke pasur parasysh shëndetin, analiza, vitamina, ushqimi, gjumi, me radhë, do në thonë, bas të tyre bëhet një struktur programi apo ushqimi, qa ka nevoj klienti, nga objektivat e të gjitha. Do të thënë varet se çfarë do të arrisësh, në moment që ti do të dobësohesh, nuk do të them ha volum, do të them ha më pak. Kujdesu për vitaminat, se pa vitamina, në moment që dobësohesh, bie imuniteti i trupit, e smuresh, edhe nuk je më në atë konsistencën e përhershme. Kë ke nga rastet që krenohesh shumë me punën tënde dhe e merr si shembull kështu për ta prezantuar ndoshta te klientët e tjerë, shiko transformimin e këtij ose kësaj. Në vërtetën pak a shumë pjesa më e madhe e klientëve të mi kanë arritur rezultate shumë të mira, se u bën paktën 2 vite që kur jam kthyer nga Kuvajti, që merrem me klientët dhe duke qenë se po ju përkushtove, klientët do përkushtohen paktën ato që me vërtet gjën fjalën dhe të gjithë kanë pas rezultate të shkëlqyeshme. Jam i lumtur me të gjithë pak a shumë. Sa mirë. Je për të dyja gjinit, nuk është e i ketë ndara që punon veç me... Madje më shumë janë vajza. Vajzat janë më përkushtuara ndonjëherë. Bukur, shumë mirë që e the këtë, sepse djemt nga fakti se kanë pak muskuj më shumë, mendojnë se edhe janë më të disiplinuar. Ka një farë avantazhi biologjik, pa si gjë më shumë. E pra. Dedikimi. Ti gjithmonë edhe si i vogël, si e rritur ti Denis? Pra, je rritur se u thash edhe shikuesve, ke pasur për herë një stil jetesie të shëndetshme. Si e kujton veten krejt në adoleshencë, në fëmijëri, ose ka ardhur kjo si pasojë edhe e prindërve për të ushqyer më shëndetshëm? S'diskutohet, ka qenë normal prindrit ata që kanë qenë shumë këmbgulës, domethënë që më futën në një sport, edhe kur isha i vogël isha pak si qofte, dhe nuk doni që të mbaja peshë tepër, se normalisht nuk është asgjë e shëndetshme me peshë tepër. Edhe babi këmbgulit më fuste në një sport, ishte pak e vështirë në fillim për shkak se unë kisha një kapilar të dobët tek hundët që me dilte gjak sa që kisha një sforcim shumë të fortë. Edhe detyruam të fillonim noti. Noti ishte ajo më e sigurta, më e qeta, pa dëmtime, pa përplasje. Plus një sport shumë i shëndetshëm, mbreti sporteve siç e quajnë. E bëre gjatë notin? Po, shumë gjatë, gati 15 vitet e kam qenë për rreth 8 vite kampion Shqipëria dhe në kampion Ballkani. Okej, se pas kam ditë që kam kemi histori një gjatë dhe me kampion notin. në studio, pse s'na keni thënë më përpara. Të ka ndihmu kjo në shumë gjëra, besoj. Patjetër, normalisht në disiplinën me të gjitha. E ndije vetën edhe në atë kohë, pra kur fillove me notin, duke bërë një stil tjetër të jetës në krahasim me bashkëmoshatarët e tu, ndiheshe se kur je i ri edhe nuk e kupton këtë, pra kur je shumë i vogël, të duket vetja si kur veç ti po ndahesh nga shoqëria dhe s'po bën mirë, po në fakt dikur të shpërblehet ajo. Shumë e vërtet. Ajo ka qenë gjithmonë, kanë qenë ato mërzitjet e vogla kur gjithë shokët bëheshin gati të ikin të luajnë një futboll apo një basketboll diçka jashtë, unë ndërkohë do të ikja të bëja stërvitjen. Ndërkohë gjithë dilnin, luanin apo mblidheshin, unë do të shkëputesha nga shokët sepse ishte
disiplina, ishte noti për të bërë, ishte sporti. Pra një djalë që është rritur në një disiplinë, në një jetë të shëndetshme, duke bërë aktivitete fizike dhe duke tentuar të ushqehet shumë shëndetshëm, fatkeqësisht u preke nga një sëmundje, një histori që është e vështirë për sidomos për ty që e ke kalu, po unë u thash edhe shikuesve që dua ta shfrytëzojmë shumë për një histori motivimi për gjithë ata që mund të jenë duke kalu në një fazë të vështirë. Kur u preket ti nga sëmundja, ose di që ishe në Kuvajt aso kohë? Po, në atë periudhë ishim në Kuvajt, kishim diku këtë 3 vite, mos gaboj. Ishe vetëm ti dhe partnerja? Ishte edhe unë, po dhe partnerja ime. Unë sapo kisha mbaruar shkollën, do të thënë ishte periudha e 3 mujore të verës, prisnin që të shkonim në Shqipëri, edhe ndërkohë që një ditë bukur, supozohet të zgjohesh atë vazhdoja ditën, po nuk zgjohem, përfundoj me një epilepsi. Edhe nga aty pastaj partnerja Ana më merr bashkë me një person tek pallati që më ndihmojnë, më çojnë makinë, nga makina në spital, dhe aty pastaj fillojnë analizat edhe që më tregojnë që ke një tumor në kokë. Edhe vetëm operimi është, domethënë, mënyra për të shpëtuar, nuk ishte mënyrë tjetër. Ishe me vetdije më pas, u këndele, ta treguan mjekët këtë diagnozën, situatën? Po. Unë domethënë nuk dija asgjë, as unë as mjekët për paktën javën e parë, nuk dinin asgjë çfarë ndodhte, se në gjak, në analiza, në fizikë, unë tregosha shumë i shëndetshëm, shumë i rregullt, po problemi ishte se tumori nuk është se tregon diçka në gjak, është diçka që ka marrë një pjesë të trupit, a kuptoj që po e shtyp apo po ju shtron presion që fillojnë pastaj problemet e tjera më mbrapa. Pra ti s'kishe ndjemë përpara ndonjë shqetësim diçka në trup? Fare. E çuditshme është tek doktori se ai më pyet, domethënë ke pasur dhimbje koke, thot, më them që asnjëherë. Më tha si ka mundësi, domethënë me këtë lloj tumori 4 cm mos kesh dhimbje koke është absurde. Çudia më e madhe është mbasi hoqëm tumorin, atëherë fillon dhimbjet e kokës. Doktori tha është normale, tha tani po merr oksigjen, po furnizohet truri dhe me gjak. Funksionoi siç duhet. Pasi more diagnozën nga mjekët edhe të kumtuar që duhet të operohesh patjetër, si i bëje netë Deniz? Qa të sillej në përmendje? Stres, ankth, depresion normalisht është goxha e vështirë, edhe ka një mosbesim, ka është diçka që nuk e beson dot si ka mundësi që më ndodhi mua kjo, ndërkohë që unë jam ai personi që po kujdesem për shëndetin, po merrem me sport, kujdesem për njerëzit e tjerë, ndërkohë që po me stresin, me ankthin, me këto nuk ka lora, domethënë është pa parashikueshme. Ishte operacioni gjatë i cili Po ishte një nga operacionet më të rrezikshme, domethënë me sa na tha doktori ato periudhë. Ta thanë edhe paraprakisht këtë? Po. Do të thonë, ishte goxha e vështirë, normal do firmosësh letrat, siç firmos në çdo operim, për shkak se kishte një rrezik që edhe mund mbetesh i paralizuar, po mund të humbje edhe jetën, nuk ishte domethënë aq e sigurt operimi, domethënë kishte disa vështirësi të veta që t'japin atë ankthin e stresin. Për shkak të vonesës disa pajisjeve që prisnim për të bë operimi, zgjati një 6 mujor pritje dhe ajo ishte që më dha atë stresin dhe ankthin më të madh që unë mora edhe një peshë. 6 muaj pritje dhe 6 deri në 8 muaj pritje, më duket diçka e tillë. Në këtë pritje kishe ndonjëherë në mendje të mos e bëje fare operimin? Po, domethënë gjëja e parë që më shkoi në mendje mua ajo ishte, i thash doktorit, po ka ndonjë shans mos ta bëj fare operimin, edhe t'ja hedhim, doktori tha t'jap 3 deri në 4 vite jetë maksimumi. Ndryshe se përballon dot. Gjatë gjithë kohës partnerja ishte me ty. Në anën tjetër, askush nga familja nuk po dinte asgjë. Ja, e kishin të pa mundur dhe të vinin, po edhe ta dinin, domethënë, unë vendosa bashkë me Anën që të mos i tregonim asgjë, për shkak se me mendimin tonë t'i ruanim të mos kishin një ankth, një stres, sidomos me atë pritjen e gjatë, 8 mujore, po mendoj që nuk ishte nevojshme të jepshin një stres aq të gjatë prindërve. Apo dyshonin diçka sepse po flasim për muaj të tërë edhe me siguri duhet ke nuhatur që ti thjesht më nuk je njëjtë, nuk mund të kesh qenë njëjtë, besoj as me komunikimin ose me mënyrën e të folurit. Po, kanë qenë disa raste që më kanë telefonuar dhe i thoja, Anës, si ka mundësi, them sikur e din, se më pyesin vazhdimisht pa i thonë asgjë, je mirë, çfarë të duhet ndonjë gjë, si shkojnë punët. Është ndjesia e prindit. Me vërtet. Nuk i gënjen dot, janë ndjen zemra. Gjithsesi, ti për një qëllim të mirë, për t'i rujt ata, të mos i lënë në ankthin e njëjtë që po kaloj e ti dhe Ana, vendosët që të mos i tregonit, dhe muajt kaluan kështu, erdhi dita e operimit. Po. Si e kujton atë ditë? Stres, ankth,
Do të doja të mos t'isha fare aty që është e vërteta, po edhe duaj i bërë, ishte një mundësi që ndoshta nuk do vinte në një vend tjetër dhe kishim dhe fatin më të madh që kishim një nga doktorët më të mirë në Europë, që ishte aty që do më operonte, edhe ajo t'jepte pak siguri, duke qenë se e mburrin gjithë doktorët e tjerë, kirurgun, ajo ishte siguria vetme që kishim, ajo ishte vetëm një qetësi, domethënë që mund të merreshim në atë moment. Ana, sa të ndihmoj ta heqësh këtë barën prej krave? 100%. 100% nga dita parë deri ditën e fundit, edhe vazhdon. Edhe vazhdon. Edhe vazhdon. Ja ku kemi, haj Ana. Faleminderit shumë se s'të pash tani e pashun. Ana stile edhe një letër, më thënë. Nuk dua të të pyes se mund të jetë sigurisht diçka personale, është personale, po diçka si përfaqësore mund ta them, domethënë ishte një letër duke e ditë që unë mund mos dalë edhe nga operimi ose mund të jem edhe i paralizuar. I shkruaja diçka të vogël se mbase mund të ishin fjalët e fundit që do i thoja dhe nuk i dihet. Edhe i lash edhe barën më të madhe në qafë, që nëse më ndodhte diçka mu, do ja tregonte ajo prindërve se çfarë kishte ndodhur, domethënë, pjesën e hidhur. E kishte lexuar Ana këtë letër? Po, patjetër, normal. Fatmirësisht, nuk dyshoj që ajo letër ka përfunduar me një të dua, më së shumti e të gjitha këto fjalë falënderuese që ti mund t'i kesh ndjerë në ato sekonda, po fatmirësisht ju keni sot mundësinë t'ja shprehni njëri tjetrit. Dhe kur dole nga operacioni, kur u këndele, si e ndjeve vetën? Mi spjego këto emocione. Ka qenë një moment që sa po më zgjojnë nga operimi, edhe më afrohen gjithë doktorët si për kokës, që të më shifin a jam mirë apo jo, se po më zgjonin, zgjohem një moment edhe shikoj që janë doktorët si për dhe ty kujtohem që pas ka shku çdo gjë mirë, se kontrolloj duar, se ato më thanë mund ngelesh dhe i paralizuar. Edhe doktorët që më thotë ngreje dorën e majt, unë që ngrej dorën e majt dhe gjithë doktorët që plasin në gëzim në atë moment, edhe unë që filloj qajt, ato thonë qa ka, ndoj ndhimje, ndoj problem, ndoj një që. I thash, jo, thjesht jam i lumtur, i thash të shpëtu. Është zakonshme. Pra, një moment që e ke ndjerë atë rilindjen edhe kthimin në jetë, në cilën fazë më pas more telefonin ose edhe i takove prindrit për t'i tregu? Duket se ka qenë diçka një javë mbas operimit, sa më ishin rritur pak flokët, duke ajo qepi akoma, edhe i telefonoj prindërve me kamer që i them që kalova një tumor, bëra operimin, çdo gjë është në rregull. Moment që marrin telefon prindrit, isha duke folë me mamin dhe në atë moment vjen dhe babi, edhe i them që kam bërë një tumor në kokë, them unë sapo e mbarova operimin dhe kam mbaruar çdo gjë me sukses. Edhe babi shikon kamerën, kore thot një muhabet këti, thot me këto shakat për herë, a do na tregosh thot me gjë tamam. Se beson. I thash jo, e kam shumë seriozisht, mami në atë moment fillon qan, normalisht. Babi që pyet pa ndalim s'ka mundësi, thoshte nuk ka mundësi, është e pamundur. Se si e ke bë, pa na thonë gjë, domethënë si e fut në operim, ke mbaruar tumorin, tash thjesht na thuaj që ka mbaruar. A je pishman sot që si ke tregu atyre, apo... As pak. Jo. As pak besoj se kam bërë prap vendimin e duhur. Duke njoft sa të ndjeshëm janë, edhe sa e përjetojnë, besoj që më e mira është mos i tregoj, mos i ngarkojmë atë një stres, një ankth aq të madh. Tjetër, veç besoj që nga ana e prindërve pengu më i madh i tyre mund të kishte mbet, fatmirësisht që s'ka ndodhur ndonjë gjë. Me vërtet. E keqe, por do ju kishte mbet shumë peng që s'kanë qenë me ty afër. Zesi, më vjen shumë mirë që ti je sot me shëndet të plotë dhe uroj shumë që pavarësisht që ti më përmende që gjithë ato ditë e muaj kanë qenë me ankth, me depresion, me emocione të fuqishme. Sot dikuj, ose mbase edhe gjatë këtyre kohëve, nëse dikush ta njeh historinë edhe të ka pyet për dikë, si të flasi me dikë që është në një trajtim të tillë, ose që po përballet me një situatë të tillë, qa mendon që është shumë e rëndësishme nga ana emocionale dhe psikologjike? Besoj nga ana emocionale, psikologjike, gjitha është qëndrosh pozitiv, s'diskutohet më e rëndësishme nga të gjitha, të kesh njerëzit që të duan afër, të ndihmojnë, edhe nuk e di dhe një doktor i mirë normalisht, po që të qëndrosh pozitiv është shumë e rëndësishme sepse sa më shumë në depresion, në ankthje, aq më keq përkeqëson trupin nga ana kortizolit dhe nga ana hormonale. Domethënë është diçka që nuk të ndihmon në asnjë lloj aspekti. Kështu që të qenit pozitiv, të ushqyerit shëndetshëm normalisht, diskutohet një aktivitet fizik do ndihmonte shumë. Ti fitove kilogram? Shumë. Sa? Siç e shikon tek foto, gati rreth 30 sa, 40 kg. Do të thonë 120 kg arrita maksimumin.
Dhe pastaj zbrita deri në 82 kg. Më thënë këtu duken dy persona kritikisht të ndryshme me një vit. Për sa kohë e bëre këtë? Për rreth 1 vit e gjysmë pak a shumë. 1 vit e gjysmë. Do kone vetë normalisht. Pas operimit, kishe një rutinë të përcaktuar edhe të rekomanduar nga mjekët, një kufizim në aspektin e aktivitetit fizik ose të Në vërtetën gjitha i kam ndërtuar vetë, nuk është se më dha një doktor një guide, apo diçka më thanë ha mirë, mundohet të bësh aktivitet fizik, të gjithë di unë, se më atë punë merrem. Kështu që gjithë rrugtimi pastaj ishte vetëm, ai sa kisha lexuar, ai sa kisha mësuar, përveç mbështetjes familjare dhe të gjithë tjerë, po strukturën, programin, ushqimin, gjitha vetë, për atë kam studiuar, kështu që. Të ndryshoj kjo fatkeqësi, kjo smundje, të ndryshoj diçka në mënyrën se si ti e ke parë jetën më përpara? Besoj se po. Në çka? Në shumë aspekte, në qoftë për shëndetin, në qoftë për kujdesjen për vete, në qoftë të kaloj kohën me njerëzit që dua më shumë, a kupto, dikush ai pak më shumë vëmendje, t'jem më i vetëdijshëm, a kupto, t'jem pak më prezent, kur i thon. Se ndonjëherë humbim në objektivat që kemi dhe harrojmë se çfarë po kalojmë tani në moment. E vërtet. Duke qenë se e the dhe ti vetë edhe doktorët kanë qenë shumë të habitur me shkaqet e krijuara të tumorit, i e kthyer sot me gjakftotësi pak asaj pyetjes në kokën tënde, çka mësolli deri këtu, se ç'a mund të ketë shkaktuar? Gjithmonë për ditë mendoj që në fillim e kam menduar dhe vazhdoj e mendoj edhe tani. Them si ka mundësi duke qenë se një person që kujdeset për shëndetin, stërvitet e të gjitha, po mësa kam folur dhe me shumë njerëz tjerë, do të thonë nuk është diçka që s'ndodh, ka shpesh, po për shkak besoj se nuk ka të lidhje me ushqimin dhe me rutinën çdo gjë, por ka lidhje dhe me stresin edhe anktin, janë indikatorë shumë të fortë se çfarë ndodh me trupin tënd, kupton se si do reagoj trupi, qoftë me stërvitjen, qoftë me gjumin, qoftë me jetën e përditshme. Pra, stresin në përgjithësi, flasim për stresin në familje, të punës, pra gjithë shka që... Flasim stresin në përgjithësi, një stres që t'jep me vërtet ankth, ato t'jep një ngarkesë shumë të madhe, ajo tregoj që krijojnë ato radikalet e lira në trup që thonë, edhe krijojnë dëmtime qelizore, pastaj bëhen tumorale, edhe ka dhe çorjen time tjera hormonale, pastaj kortizoli shumë i lartë, ato inflamon trupin shumë, në moment që inflamohet trupi, një mundësi tjetër për tumorin për të shpërthyer apo qelizat kanceroze. Pasi ke ndarë pak nga në rrjetet sociale, pasi ke ndarë pak nga të shkruajti ndokush që është duke kaluar në njëjtën kohë? Më kanë shkruajtur në fakt goxha njerëz, më kanë shkruajtur goxha. Edhe është e hidhur sa herë që i dëgjoj se ndonjëherë mendon se mund t'i ndihmosh, po e vetmja gjë që mund bësh është t'i japësh disa këshilla, kupton, ti suportosh, ti thuash sa herë të kesh nevojë më shkruaj me çfarë mund të ndihmoj, se gjë tjetër nuk e çfarë bën, siç nuk bën asnjëri asnjë gjë për mua përveç të më rrinë afër edhe më ndihmonin qoftë nga ana psikologjike. Ajo është më rëndësishme. E vërtet. Kuvajti Tiranë vi, nuk kthehemi më atje, a? Ja, nuk është ato se kthehemi më dhe Kuvajti na shpëtoi jetën nga një. Po pra, ta shojmë pozitivisht. Fati doktori dhe gjitha, po ka të bukurat e veta, ka të mirat, ka të këqijat e veta, si çdo vend. Por momentalisht jeni shumë rehat. Por momentalisht jemi mirë këtu në Shqipëri. Flasim pak për ty edhe anën, se me që kemi edhe këtu, le të dëgjoj nga afër pak për ju. Më thuaj si një njohur ju, sa vite keni bashkë? Kemi 13 vite e gjysmë bashkë, 13 vite e gjysmë. Që nga në gjimnaz. Okej, pas ke marrë zemrën qysh herët, a? Qysh herët, po. Keni qenë të dy në të njëjtën shkollë, apo? Unë kam qenë tek shkolla e sporteve. Qartë. Ana ka qenë atëherë në Çajup. Edhe... Si të bëri për vete, Ana? Qa të pëlqeu kërë shije si një vajzë në gjimnaz? Ishte shumë inteligjente, shumë e komunikueshme, ishte gallat, shumë e dashur, s'diskutohet. Ishte një shoqe e vërtet, mund të them. E gjithë ajo nisi, gjithçka nisi me shoqëri. Në fillim ishim shok për një viti dhe pastaj mbas një viti ta shok. Filluam pastaj të krijonim ndjenjat edhe komunikonim çik më afër, takoheshim më shpesh. Okej, dhe ja ku jeni sot. Ja ku jemi sot, pas 13 vite. Është Ana kliente e jotja, po them në... Diskutohet, 24 orë në ditë. Sa është e disiplinuar ajo me palestrën, me ushqimin? Duhet keni besoj një stil të njëjtë jetese? Mundohet. Normal që kemi të kundërtat, se prandaj edhe hecim mirë me njëjtën. Gjithmonë duhet. Por që mundohemi ta dëgjojmë njëri tjetrin aty ku dikush ka një mendim të mirë, japim
një këshill njëri tjetrit, mundohemi ta dëgjojmë aq sa mundemi. Okej, më vjen shumë mirë që ju gjithë këto vitet jetës tuaj i keni kaluar të gjitha bashkë, edhe momentet e bukura edhe ato prej më të vështirave, thënë të drejtën, andaj dua që edhe publikisht ta përgëzoj Anën dhe çdo anë tjetër atje që i ri afër partnerëve të tyre në raste të vështira, sidomos me atë barën që i kishe vënë te puna e letrës. Gjithsesi jam krejt në fund dhe dua që ta mbyll me një mesazh ose me atë pyetjen që besoj vlen për të gjithë ne, po a ke ndonjë frikë sot për jetën tënde, për të ardhmen tënde, si e sheh? A të frikson jeta? Ta me besoj se po, jeta ka ato të vetat, ups and downs, ku i thonë, po ajo është edhe bukur, ku nuk e di se çka ke përpara, ta krijosh vetë. Në vërtet, shumë mirë që se dim pastaj. Në vërtet, ndryshe. Denis, shumë faleminderit që erdhe, kënaqësi që të pata dhe faleminderit shumë për që na mundsove përmes historisë tënde të japim një mesazh ndërshtetësimi për gjithë ata që mund t'i kenë këto pikpyetjet e tyre në rast se kanë ballafaqime të tilla me shëndetin. Faleminderit. Miq, do të kalojmë tani tek, siç do të premtë, ndjeki me shumë vëmendje ofertë